Felix Surmi ka emër shumë të madh. Në Gjermani, po. Në Gjermani, në krejt botën ka boksu kundër Oscar de la Hoya në Las Vegas, ai meç ka hinë në histori. Kështu që nuk ka pas, po përsërit në nërë, nevoj mu motivu, motivimi o konë qysh me bo taktikën me Toklirin, me Labin, qysh m'ja prish Matematika të këtë rast. M'ja prish matematikën edhe këto e ka rrit Graniti. Graniti permanent ka bon meç, i ka bon presion. Besoj se çdo rund ka pos përparësi, kështu që e ka dominu në atë meç edhe ka pos edhe kur u kry rundi fundit, ata hala menojshin se diqysh që e ka famën shumë të madhe që ja ka më konë barazim, ja ama edhe gjyqtarët federatës në Gjermani janë konë shumë fair, edhe kështu që ka fitu, e ka meritu fiturën Graniti. Granit, si u ndjeve gjatë gjithë meqit dhe a ka pasur në ndonjë moment që ndoshta edhe ke pas më dyshje apo po kesh burimi, po? Po, s'ku. S'ka pas në ko me mendua? S'ku me realizu, hale jam pak se. Hale në andrë. Me thonë, jam hale pak se nuk pe di qysh të kesi, veç nuk më pos as ku fort me menu, veç me njik. Se trenerat në të frishin të biskot. Jepi gas, zjerë shpirtin me trupi. Leje shpirtin në ring. Leje shpirtin në ring. O ko interesant. Pra kanë qenë në një farë forme edhe ata të. Ata janë ko me zemër e me shpirt të i falenderoj shumë se unë për me unë kanë njek. Unë kanë njek pregaditje, që më kanë motivu, kanë full me mu edhe mrena një kush shkurt, kena bo një ndryshim shumë të fort. Drastik, të madh, këtë rast, a? Çfarë ishte ky ndryshim? Cila pjesë të dok më e vështira, ndoshta, gjatë këtyre 4 javëve për para meqit? Pregaditja, numër 1, tani plus familjen se kom pa që 2 muaj ditë gati, grunë e fëmijën e krejt, e kom pak se, që me thonë, edhe merzie edhe e kini farë se presi, se tonë këshyrin që të meq, duhet me fitu gjithë qysh, se nuk din qysh vazhdon tani edhe miqët e të radhës qysh janë. O ka shumë në farë, një sensi, ose duhet me fitu, ose me lanë. E kom thonë edhe këti, edhe ke jo nuk konë së shtu janë e këne, ose furë, thash, jo, une po du me kry këto, edhe kam me kry, edhe që të meq kina me fitu. Edhe që shtë folëshëm telefon, dhe ke, a, me rdu këto, a, me fitu këto, pa e bo një salt në ring, nuk e lo, e saltën se ka bo. Alo, se ka bo saltën, a është ti me bo saltën që? Ja, s'ka, mirë, që të jo lillë të i rrugës pak, nuk ma. Jo, s'kem pas ku. Problemi o konë që seriozisht qatë që tempo të naltë ka pas presionit çdo rund, seriozisht të kliri, Labi, sidomos rundat e fundit, dy të fundit, kur shkova në korner. Nuk e pas kalon me marrë frymë me fjalë tjera. Jo, non stop i kanë dhënë presion, se kës s'ka pas ku.